Mediat Shqiptare, nër ballafaqim me presionin të rre vështirësitë në Shqipëri. Mediat dhe gazetarët në Shqipëri kanë përjetuar sfida të mëdha në përpjekjet e tyre për të raportuar dhe komunikuar ngjarjet e vërteta dhe të rëndësishme në vend. Ndërsa disa nga këto sfida mund të shpjegohen nga konteksti historik dhe situata aktuale e vendit, është e rëndësishme të ndërtojmë një kuptim të ndërgjeshëm të faktorëve që ndikojnë në këtë realitet të mediave shqiptare. Presioni dhe kërcënimet. Një prej arsyeve kryesore për frikën dhe mungesën e lirisë së plotë në mediat shqiptare është presioni dhe kërcënimet që mund të vijnë nga individët me pushtet, politikanët dhe biznesmenët. Ndërhyrja e këtyre akteve ndaj mediave është një sfidë e madhe për gazetarët për të raportuar lirshëm dhe pa ndikime të jashtme. Korruptimi dhe përfshirja politike. Në një mjedis ku korruptimi dhe përfshirja politike kanë qenë sfidat kryesore të Shqipërisë, mediat janë prekur ndërprerë nga ndikimet e politikës dhe interesave të ndryshme. Për shkak të mungesës së pavarësisë financiare dhe të ndikimit të drejtpërdrejtë nga pushtetarët, gazetarët kanë patur vështirësi të madhe në ruajtjen e integritetit dhe lirisë së tyre. Mungesa e sigurisë juridike. Sistemi ligjor dhe gjyqësor në Shqipëri ka pasur shumë sfida dhe përfshirje politike. Kjo ka krijuar një pasiguri juridike për gazetarët që dëshirojnë të publikojnë ngjarje të rëndësishme dhe të ndjeshme. Frika nga ndeshja me gjyqësorin dhe ndikimet politike ka kufizuar mundësinë për të shkruar lirshëm dhe pa frikë në Shqipëri. Pasiguria ekonomike. Shumë media shqiptare përballeshin me probleme financiare serioze që ndikojnë në aftësinë e tyre për të qëndruar të pavarura dhe të punojnë lirshëm. Kjo i ka bërë ata më të varur ndaj burimeve të reklamave dhe të financimit nga bizneset dhe pushtetarët, ndonjëherë duke cënuar lirinë e tyre në raportim. Një ndryshim i nevojshëm. Pavarësisht sfidave të mëdha që hasin, disa media dhe gazetarë në Shqipëri janë duke punuar për të ndryshuar situatën dhe për të përmirësuar raportimin e tyre. Ndryshimi është një proces i vështirë dhe i gjatë, por ka shenja të dukshme të angazhimit dhe përpjekjeve për të bërë mediat më të pavarura dhe të përgjegjshme. Në vend që të akuzojmë medien për të qenë shurdh, memece dhe qorë, është e rëndësishme të kuptojmë kontekstin dhe sfidat e tyre të vërteta. Disa gazetarë shqiptarë janë duke punuar në kushte të vështira për të ndryshuar situatën dhe për të krijuar një mjedis më të lirë për informacion dhe lirinë e fjalës në Shqipëri.